Gabi. Shaban Polluza kishte përvojë luftarake dhe përjetime jetësore nga më të ndryshmet. Qenërini kishte përjetuar piktakimin e kufjeve të perandurisë austro-ungareze dhe mbretërisë bulgare në tokat e vendingjes së tij. Kishte përjetuar burgosje dhe padrejsi të pareshpra që i beshin familjes së tij dhe gjithë bashkombazëve. Por periudha më rënd me e gjatë dhe gjithmonë erët ishte ajo sundimit e Serbisë, pavarësisht a ishte në nëmbrellën e mbretërisë Jugoslave me emër të njëjit ose tjetrit Recep Serb. Komandanti Shaban Polluza mbetet një nga figurat historike që bëri emër në emër të mbrojtjes e shqiptarëve dhe banimeve të tyre në periferitë e Kosovës, kur u rrezikuan nga sulmet e qeta të ndryshme serbe gjatë luftës së dytë botërore. Kur dori hapur strategjia ripushtimit e Kosovës në mbarim të luftës së dytë botërore, komandanti Shaban Polluza së bashku ju bashkua dhe luftëtari tjetër antikomunist, trimi dhe heroj Mehmet Gradica. Shaban Polluza dhe Mehmet Gradica u bën një binom e rezistencës së parë i këngritës e parë antikomuniste në Evropën juglindore. Ishin dy personalitete dhe shumë bashkëftetar të tjerë që filluan këtë rezistencë të fuqishme. Ishin dy personalitete të moshave të ndryshme, por i bashkon të ideali. I bashkon ideali, i bashkon fati njëjtë, radhitja nga ona e poplit të pambrojtur. Në kundër përgjigje të këtij terrori, në fund dhjetori të formua brigada drenicës e cila kishte këto qëllime parsore. Ndalimin e menjëhershëm të dhunës së terrorit, respektimin e të drejtës popullit shqiptar për vetëvendosje, largimin e forcave partizane qetnike nga vendi. Formimi i kësaj brigade shkaktoi një reagim tashmë tek qarqet politike ushtarake të Jugosllavisë. Në fillim të janarit 1945, Shtabi Suprem i Ushtrisë Jugosllave dhe Shtabi Kryesor i Serbisë urdhëruan që edhe kjo brigadë të nisej për në vërit Jugosllavisë në drejtim të Banatit. Arteja Shari në përcjedhjen e pianistës Trambera Hoxha.